Praktikisht doja t'ju pyesja mbi çështjen Hajrizi, një ngjarje e cila është përfolur shumë gjatë këtyre ditëve. Në gjykimin tënd, a ka gjasa që shërbimi sekret serb ta ketë përdorur Hajrizin që nga rratisja e tij nga burgu deri tek ajo që ka ngjarë në territorin e Serbisë për të rritur tensionet midis Kosovës edhe Serbisë? Well, I think the whole case is used to sort of promote the narrative which is already in place. This is really to... Mendoj se çështja po trajtohet, po përdoret për të krijuar një narrativ të re. Hajrizi mund të jetë një kriminal i rëndomt, le të themi, që u ndalua nga policia serbe. Zyrtar si Vulin dhe Dačić po përpiqen ta përfaqësojnë ngjarjen sikur është diçka e planifikuar nga Kosova, sikur personi në fjalë kishte përgatitur diçka më të madhe për të bërë në Serbi. Ai ishte thjesht një kriminal që ndodhi aty rastësisht. Dhe mendoj se kjo nuk është një çështje politike. Dhe të gjitha historit që tregojnë për të janë për të ruajtur atmosferën e tensionuar mes Kosovës dhe Serbisë. Qartë, po sa gjasa ka, zonja Biserko, që një çështje e tillë të rrisë edhe më tej tensionin në të ardhmen? Well, since there is no ongoing dialogue at this moment, there is obviously a... Për momentin nuk ka një dialog mes palëve, ka vetëm një vakum mes dy vendeve. Por Serbia në vetvete ka çështje të brendshme me të cilat duhet të merret. Ndaj dhe ngjarja mund të shërbej për të devijuar vëmendjen nga problemet kryesore. Është një situatë që është krijuar prej vitesh nga mediat serbe të kontrolluara nga Vučić dhe regjimi i tij që vonon dhe shtyn normalizimin e marrëdhënieve me Kosovën. Tani ai është në pritje të caktohet se kush do të jetë ndërmjetësi i ardhshëm mes Kosovës dhe Serbisë, por është me rëndësi që dy vendet të promovojnë një atmosferë miqësore mes tyre. Shqiptarët e Kosovës sa herë që kalojnë kufirin për në Serbi për të arritur vendet perëndimore bien viktima shpesh herë të abuzimeve të policisë serbe. Qartë, zonja Biserko, doja t'ju pyes gjithashtu edhe për një çështje tjetër, për liberalizimin e vizave për qytetarët e Kosovës që posedojnë pasaporta ilegale serbe, sipas presidentes së Republikës së Kosovës, zonjës Vjosa Osmani, e cila mendon se diçka e tillë në fakt ndërmarrë nga Bashkimi Evropian do të përkisonte negativisht shtrirjen e sundimit të ligjit në Kosovë. Mendoni edhe ju kështu? E kuptoj argumentin e paraqitur nga ana e Kosovës,
pasi ajo kërkon që serbët të integrohen në institucionet e saj dhe në shoqërinë e Kosovës, por pakica serbe është ndikuar nga Beogradi, edhe pse ata duan të gjejnë një zgjidhje të situatës së tyre, por nuk janë në gjendje të arrijnë atë. Ata kanë jetuar, serbët kanë jetuar në Kosovë për shumë prej shumë vitesh. So this is generally the trend in the region because of small opportunities to organize their lives in their own countries. So this is something that may Kjo është diçka që mund t'i nxisë ata për momentin, por që mund t'ju hap probleme më vonë.